Programi financuar nga Bashkimi Evropian, katastrofat natyrore nuk njohin kufi, po mbështet Shqipërinë dhe Malin e Zi për përgatitjen e strukturave të nevojshme për përballimin e fatkeqësive natyrore që vitet e fundit kanë prekur disa herë territoret e dy vendeve fqinj. Qëllimi kryesor është trajnimi i strukturave përkatëse të Malit të Zi dhe të Shqipërisë me qëllim që të arrijnë edhe këto nivelet europiane të ndërhyrjes mbi bazën e standardeve dhe objektiveve që ka BE-ja për menaxhimin e situatave emergjente kryesisht të përmbytyve në të gjitha nivelet, aq më tepër në territoret e Malit të Zi dhe të Shqipërisë. Në takimin e rrallës së zhvilluar në prefekturën e Shkodrës, përfaqësues të strukturave të emergjencave civile të dy vendeve theksuan domosdoshmërinë e bashkëpunimit për paralajmërimin në kohë të popullatës për rastet e fatkeqësive natyrore, por edhe përgatitjen e ekipeve të specializuara të ndihmës. Rastet e përsëritura të përmbytjeve masive apo zjarreve të shpeshta në pyje, të ndodhura vitet e fundit si në territorin e Shqipërisë ashtu dhe në atë të Malit të Zi, dëshmojnë se strukturat e ngritura për përballimin e këtyre situatave janë ende të dobta dhe të papajisura mirë me logjistikën e nevojshme. Fenomenet natyrore pak a shumë janë të përbashkëta, qoftë në Malin e Zi, qoftë në Shqipëri. Dihet që neve ujrat e përbashkëta të liçenit Shkodrës prekin dy territoret, dihet që shumë lumej dhe perrej depërtojnë nga territori i Malit të Zi në Shqipëri dhe impaktet e tyre shfryjnë në përmbytje apo në rreziqe të tjera, për cilat specifikisht ky projekt ka si objektiv kryesor përgatisin enkas këto struktura për këto lloj specifikash ndihmëse, jo vetëm thjesht për komunitetin që mund të jenë në rrezik, por edhe për specialistë të tjerë të kësaj fushë, të cilët për një moment, për një pagojdësi të caktuar, ata mund të bëhen viktimë dhe njëkohësisht do të kërkojnë mbështetjen e këtyre strukturave përndihmës. Me mbështetjen e programit të Bashkimit Evropian është përgatitur një strukturë posaçme ndërhyrje për rastet e emergjencave, i përbërë nga 11 efektiv të trajnuar dhe pajisur me të gjithë logjistikën e nevojshme. Drejtuesi i tij Ardian Zhuraj thosë se ky ekip i kërkim shpëtimit është i testuar të veprojë në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ky ekip për 11 vjetësh, pra është i formatuar nga Bashkimi Evropian, është i certifikuar, është i testuar dhe është pjesë e rajonit ballkanik të shteteve tjera të Ballkanit Perëndimor. Nevoja mund të jenë për shtimin e këtyre kapaciteteve njerëzore me logjistik. Pasi pjesa e kapaciteteve fizike ne mund t'i përballojmë, po është logjistika e cila jo, domethënë, nuk lënë me vepru në qofë se ne nuk e kemi logjistikën e duhur. Ky është ekipi i parë i kërkim shpëtimit në ujrat e rrëmbyshëm dhe sipas specialistëve kërkohet të ngrihen edhe ekipe të tjera të ngjashme për të përballuar raste të rënda të fatkeqësive natyrore. Ndërkohë, përfaqësues të administratës vendore thonë se me procesin e decentralizimit të kompetencave, njësive vendore ngarkohen më shumë detyrime për përballimin e situatave të fatkeqësive natyrore në territoritë e tyre, gjë që është thuajse pamundur për shkak të fondeve të pakta që ato administrojnë. Krahas një politike decentralizimi që qeverit her pas here kanë ndërmuar duke delegu kompetenca, përfshi edhe këtë mbrojtje civile, apo disa elementë saj, duhet me shoqënu fort edhe me fonde edhe investime që shkojnë në rritje, në drejtim të rritjes së kapaciteteve teknike, logjistike etj. Në takimin e sotëm të zhvilluar në Shkodër u vlerësua edhe një pjesë efektive dhe strukturave, pjesë e programit të financuar nga Bashkimi Evropian, katastrofat natyrore nuk njohin kufi. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra Pullumsulo.